për një login me shqiptar. Si do të parandalojmë shpërnguljen e shqiptarëve? Pikërisht me bashkimin demokratik të loginës. Voton numrin 3. Voto bashkimin demokratik të loginës. Voto Dr. Skender Destani. Punësim për mes zhvillimit ekonomik, subvencione bujqësi, sigurim familjarëve skamnore, mbështetje studentëve me bursë, ambient për të rinj, qendrë rekreative sportive. Voto bashkimin demokratik të loginës, Dr. Skender Destani. Voto numrin 3. Voto për një login me shqiptar. Në moton për një lugin me shqiptar, Bashkimi Demokratik i Luginës ka mbajtur tubimin promovues të kandidatëve për këshilltar për zgjedhjet lokale 2016. Aktivistë e simpatizantë të Bashkimit Demokratik të Luginës ishin mbledhur në sallën e kuvendit komunal për të dëgjuar programin e kësaj partie për mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Do ta nisja përshëndetjen me moton për një lugin me shqiptar. Të nderuar simpatizantë, të respektuar antar të Bashkimit Demokratik të Luginës, i nderuari kryetar Dr. Skender Destani. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në promovimin e kandidatëve të mundshëm në kuvendin komunal të Preshevës. Në këto 12 vite punë të Bashkimit Demokratik të Luginës, për të patur një punë më të mirë, një jetë më të dinjitetshme për qytetarët e saj, kaluam në për shumë e shumë sfida, vetëm e vetëm që të mbajmë dinjitetin, që kjo parti kishte gjithmonë thelbësore. Bashkimi Demokratik i Luginës ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në ngritjen e mirëqenies së qytetarëve të saj. Kish në zgjedhjet e para të vitit 2004, me lindjen e kësaj partie të sapo formuar asaj kohe, mori mbështetjen e konsiderueshme të qytetarëve dhe mbështetësve, të cilët i besonin që në fillim njerëzve të këtij subjekti politik. E sidomos kryetari të saj, Dr. Skender Destani. Qëllimi i BDL-s është aprimi i rinisë, pasi të rinjët janë në rend të parë në këtë subjekt politik. Gjithmonë duke vlerësuar si themelet e shoqërisë dhe ekzistencës së vendit tonë. Tashmë Bashkimi Demokratik i Luginës përsëri në këtë zgjedhje është forca që dikur ishte. Që ju shkthy përsëri besimi duke ardhur shumë simpatizues dhe duke vlerësuar si subjekt politik. Se këtu shpreha e fjalës është e lirë dhe respektueshme. Prandaj me moton për një lugin me shqiptar të nderuar, do të ftoj të gjithë kandidatët e mundshëm në kuvendin komunal të Preshevës. Pas prezentimit të 38 kandidatëve për këshilltar të mundshëm për asamblen komunale, para të pranishmëve fjallën e mori Eshtref Aliu, kandidat për këshilltar i cili foli për programin e subjektit e ti në sferën sociale dhe shëndetësore. Për programin ton sa i përket politikës sociale dhe shëndetësore, dihet se në qarë situate gjendet Lugina në këto momente, andaj, duke pasur parasysh këto rrethana, ne jemi munduar që në bazë të hyrave dhe mundësive tona që lejojnë, kemi bënë një program sado modest, po aq të vlefshëm duke menduar se sado pak do të shkohen gjërat e para. Në përgjithësi jemi fokusuar në organizimin e brendshëm të shtëpisë shëndetit, në ngritjen e nivelit më të lartë dhe funksionalizimin e ambulancave dhe stacioneve shëndetësore, ku në fokus kemi edhe reaktivizimin e ambulancës në fshatin Caravajk, e cila është një nga detyrat thelbësore gjatë këti mandati. Sepse e dim që popullat ka mbetë pak, po me gjithat ka nevoj për shërbimet tila, sikur e gjithë popullatat tjetër.
një mbrojtje më e madhe financiare me pajisjet nevojshme, aparatur mjekësore, invertar të brendshëm për kryerje të punëve në mënyrë sa më të mirë në gjithnjë në funksion të pacientave tonë, që edhe ata ta ndjejnë këtë. Kemi bënë si detyrë që në çdo aspekt ambulanca dhe shtëpia jone shëndetit të ketë një cilësi më të madhe të shërbimeve, një ngritje në nivel më të lartë teknik dhe profesional. Këtu kemi futur edhe shërbimin e emergjencës, e cila e dim në çfarë kushte punon. Sa i përket politikës sociale, e dim se në qërëthana jetojmë dhe vërfria gjithë një pothelohet, ku edhe shtresat e mesme pokalojnë në shtresat të rezikuara. Dim se shumë familje jetojnë në skajqëmëri të vërfëris dhe e dim se kanë nevoja të mëdha për çdo sen. Po ne kemi bënë një program sa do modest, po në kuadrë të mundësive që i kemi, andaj edhe po i paraqes ato. Kemi bënë një pako 4 herë mujore, në qose, dhe me thënë, na ipet mandati 4 vjeqar, që këto familje të rezikura, pa të ardhura, gjithë një duke pas parasysh kriteret dhe jo keqpërdorimet, një pako 4 herë me artikuj të ndryshëm ushqimor, që sa do pak do të alesonin jetën, këtyne qytetarëve. Duke i pa rrethanat në cilat pojetojmë dhe duke e pa rinin tonë se si bre rrugve, një gjendje e til e cila na qonë gjithë një në situata edhe më të fështira edhe më të rënda për rinin tonë, pa punësi, varfri, e cila kryon jo stabilitet, ma dje na qonë edhe në kriminalitet, ne për këtë rini kemi bënë një program i cili edhe këtyre do të amundson të një lehtësim pak më të mirë të shkollimit. E dim se çdo familje ka dëshirë të shkolloj një fëmijë të vetin, po dikush edhe nuk e ka atë mundësi, andaj edhe jemi mundu që në gjatë 4 viteve të ardhme të mundësohet studentve gjithnjë, duke e cekur edhe një herë, studentve të cilët e meritojnë, do me thënë, i plotësojnë kriteret që nga 6.000 dinarë ti jepen çdo muaj studimeve dhe t'u aletsojmë sa do pak ato vështirësi që i presin. Në këtë kuadër kemi futë edhe familjet cilat jetojnë në kushtet të vështirat të hiqin taksat komunale si dhe falja e kamateve në pronë. Kjo ishte në pikat shkurta programi social dhe ai shëndetësor, dhe për më gjërë sigurisht se do të dëgjoni gjatë programeve dhe debative në televizionin, mjetet të informimit. Andaj për fund mos më mbetet tjetër pos t'ju falënderoj dhe t'ju thras si juve që jeni prezent, por edhe ata që janë jashtë s'kanë mund të vinë, që me 24 prill të votojnë Bashkimin Demokratik të Lugninës dhe të rrethojnë numrin 3. Edhe kandidati Gani Veseli theksoi prioritetet e subjektit të tij kryesisht për të ardhmen e rinis preshevare dhe avancimin në aspektin kulturor. Kam derin sot që të jem prap dhe të jem pjesë e juve që të dajmë programin e Bashkimit Demokratik të Luginës, një subjekt politik tani më me formën e vet që sot po shoh këtu. Të flasësh dhe të gjithësh një derë të hapër, gjithmonë Bashkimi Demokratik Luginës ka pas për të rinjët dhe ka qenë mës leti që të integrohen në këtë subjekt politik, sepse këtu shprehet fjala e lirë përse të cilin që mendon për o sekundur. Sot për Sheva me rrethin mungojnë ndoshta elementet kryesore të rinjës të cilat për pos kafeneve që i mbushim nuk kemi ndoshta ato elementare të cilët një qendër sportive, rekreative të cilët të gjithë të rinjët mund të gjenë vetë vetën për t'i larguar nga kafenet që çdo ditë duhet i humbim,
Ne si Bashkim Demokratik i Luginës do të fokusohemi tek rinia për një qendër të cilët aty do të japin dhe të të humbin ndoshta kohën më të mirë për një shëndet ndoshta edhe më të mirë. Sot në Preshev çështja e kulturës pothuajse është zbehur dhe është dhe mungon tërësisht për një arsye se fëmijët tanë ta të vegjël që sot ndoshta me një gëzim pak a shumë po mundohen ta kuptojnë se çfarë po ndodh këtu, po ne si Bashkimi Demokratik i Luginës nga pas 24-it do të kemi një zë i fuqishëm ashtu si gjithmonë kemi qenë pa, të padrejtën nuk e kemi pranuar asnjëherë. Ne do të mundohemi që këtyre të rinjve t'i ofrojmë një kulturë, t'i ofrojmë krijim të institucioneve që sot Preshevës si mungon, t'i ofrojmë në përshkolla të mësojnë çfarë do të thotë personazh, të cilët po rriten dhe mësojnë vetëm teori dhe akoma nuk e dinë se çfarë do të thotë në praktikë. Ne si Bashkimi Demokratik i Luginës do të fokusohemi në të gjitha elementet dhe strukturat profesionale që do të angazhohen kudo që janë, ata do të vlerësohen në mënyrën më të mundshme dhe do të respektojmë deri në fund, sepse me profesionalizëm dhe me atë mundi që prindit tanë dhe këta të rinë që po japin nëpër studime, ta dini se me Bashkimi Demokratik i Luginës do të keni hapësirën më të madhe si për të shprehë ashtu edhe për të ndihmu këtë popull që po na zbrazët dhe jo rastësisht me këtë moto të ndalojmë të zbrazët Lugina e Preshevës. Ne me gjithë këtë kuadër që sot po i shihni para jush janë kuadër i shëndosh, i freskët, të rinj dhe janë të cilët kanë dhënë gjatë tërë kësaj kohe ide për programin tonë. Andaj jam shumë i lumtur që sot jemi të buar në këtë numër dhe ne do të vazhdojmë që Bashkimi Demokratik i Luginës edhe njëherë të jetë forca e fuqishme e këtij kuvendi si gjithmonë, që sot për 12 vite këtu mbahen mend vetëm fjalime të Bashkimit Demokratik i Luginës dhe vetëm të deputetëve këshilltarëve që kanë qenë në këtë sallë, vetëm batutat dhe kritikat gjatë tërkohës që kanë qenë sikur ka qenë opozitë, si në opozitë. Kështu që unë ju ftoj që të rrethoni numrin 3, të jemi të bashkuar me 24 dhe mos të mashtrohemi nga ata të cilët kanë dalë të rastishëm, mos të mashtrohemi nga ata të cilët na japin maramendje, sende të cilët na ofrojnë të pakufi, sepse ne jemi të qartë, jemi të sinqertë dhe atë që e thojmë asnjëherë nuk do t'i ndrojmë rrugën juve, sepse do ta thojmë vetëm atë që do ta bëjmë ne. Rrethoni numrin 3. Faleminderit. Shpalosjen e programit të Bashkimit Demokratik të Luginës në sferën e zhvillimit ekonomik e bëri kandidati Sabri Mehmeti. Zonja dhe zotri, të nderuar anëtarë dhe simpatizues të Bashkimit Demokratik të Luginës, i nderuari dhe respektuari kryetari i Bashkimit Demokratik të Luginës, Dr. Skënder Destani, unë fillimisht do të mundohem pikat shkurta tua japë në programin saj përket zhvillimit ekonomik, i cili është një program i përpiluar mënyrë shumë profesionale, real, një ofertë që do tjetë në interes gjithë qytetarëve të komunës Preshevës. Duke u nisur në parimet bazë për përcaktimin e strategjisë të zhvillimit të një teritori vendi, të cilët janë në një resursin natyrore, resursin njëri, pozita geografike dhe duke u mbështetur në një dokument bazë i miratuar nga Kuvendi Komunal Strategjia Zhvillimit të Komunës Preshevës në vitin 2012 për 4 vitet e ardhme, i cili nuk është respektuar në tërësi dhe nuk është marrë për bazë gjatë këtyre 4 viteve, dhe kemi përgatitur projekte konkrete sa i përket zhvillimit ekonomik. Gjithashtu duke e bërë një analizë të thuktë mënyrë profesionale të buxheteve gjatë 4 viteve të kaluara dhe ai pozicioni buxhetit që është për investime kapitale, kemi arritur një përfundim se në të ardhmen Bashkimi Demokratik ka përgatitur programin sa i përket zhvillimit ekonomik, çdo vit do të ndajë 1 milion euro subvencione për zhvillimin e bujqësisë, blegtorisë dhe ndërmarrjeve prodhuese të vogla dhe të mesme.
Grupi punues sa i përket programit të zhvillimit ekonomik ka përgatitur projekte konkrete, në detale, për çdo ekonomi familjare. Një projekt për një ekonomi familjare, i cili do të subvencionohet nga buxheti komunal, sa i përket zhvillimit të bujqësisë dhe blegtorisë, dhe këte do të përfitojnë çdo vjet 100 ekonomi familjare. Ky projekt, fitimi që do të përfitoj nga ky projekt në një investim në bujqësi, do të jetë hiç më pak se 12.000 euro për ekonomi familjare. 100 ekonomi familjare çdo vjet do të përfitojnë nga këto projekte. Gjithashtu e kemi një projekt 1.500.000 euro, i përpiluar mënyrë shumë profesionale. Ky është projekt për kooperatën bujqësore Rahovica në Rahovicë, e cila është një kooperatë e themeluar me insistimin e USAID-it të vitin 2003, por e cila kooperatë nuk funksionon, por shkak se nuk ka pas deri tash asë mbështetje morale, asë mbështetje materiale nga njerëzit që të udashtën të kujdese për atë kooperatë. Dhe për këtë kooperatë, ne kemi përpiluar një projekt në vlerë 1.500.000 euro për investime në bujqësi, i cili projekt është i dedikuar, i hartuar për të konkuruar në grandet e bashkëfondeve të bashkimit evropian, i cili jipet për zhvillimin e bujqësisë në kuadër të Republikës së Serbisë. Dhe ju garantoj se ky programi i Bashkimit Demokratik i Luginës, sa i përket zhvillimit ekonomik, i cili do t'i sjellë një mirëqenje, një prosperitet, një shpresë, një shpresë që qytetarët e komunës Preshevës do të rrinë në vendin e tyre, nuk do të lishojnë vendin e tyre. Prandaj, edhe programi i Bashkimit Demokratik, kuadri i programit është përpilu edhe motoja, për një Luginë me shqiptar. Prandaj, programi i Bashkimit Demokratik do t'i ndalë migrimin e qytetarëve të komunës Preshevës. Njëkohësisht do të mundësoj që të kthehen edhe qytetarët që janë në kampet e azil kërkues në shtetet e Bashkimit Evropian. Këtë po ju garantoj se Bashkimi Demokratik do ta realizojë. Po si? Jemi të gatshëm të shkruajmë kontratë me çdo qytetar që ne japim garancion, jo vetëm premtim, po garancion. Të gatshëm jemi të shkruajmë kontratë me çdo qytetar se ky program kam u realizu në qoftë se qytetarët e komunës Preshevës do të na japin votë besimi. Dhe njëherë, për fund, juftoj që të rrethoni numër 3, të votoni Bashkimin Demokratik të Luginës, për shkak se Bashkimin Demokratik të Luginës është do të angazhohet vetëm për interesin e qytetarëve, vetëm për mirëqenjen e qytetarëve të komunës Preshevës, që të kenë një perspektivë, një shpresë, një optimizëm se ka mundësi të punohet dhe të zhvillohet, por vetëm duhet njerëz të cilët janë çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, tan vitin, vetëm e vetëm që të punojnë për interesin e qytetarëve. Ju falënderoj. Krejt në fund, para të pranishmëve dhe simpatizantëve të Bashkimit Demokratik të Luginës, fjallën e mori dhe kryetari i këti subjekti njëherit dhe bartës i litës zjedhore, dr. Skender Destani, i cili paraqiti aspektin politik të subjektit të ti dhe vizionet e tyre për të ardhmen e gjithë shqiptarve të Luginës. Unë nuk po marë guximin që mos të kem para vetës programit të cilë e kam përgatitur me shkrim, sepse nuk dyshoj që para jush të bëj ndonjë gabim, pra nuk dyshoj që para jush të bëj ndonjë gabim, gabim të cilin pastaj mund të na kushtoj në fushatën parazgjedhore, gjithësisht me 24 prill. Sepse çdo gjë, edhe incidentet më të vogla, përcillen nga qytetarët, dhe duke pas parasysh atë se ne si Bashkim Demokratik i Luginës atë që premtojmë dhe realizojmë dhe nuk dëshirojmë që të dalim nesër, si të thosh, para jush
pa i realizu ato premtime të cilat edhe i bën. Mu faktikisht më mbeti vetëm aspekti politik i kësaj fushate, pasi që kandidatët për këshilltar të BDL-s e paraqitën në pika të shkurtra programin ton, apo ofertën ton, nda jush qytetarë të ndëruar. Do të mundohem që mos të përsëris ato që u thanë këto, edhe pse ka mundësi edhe gjërat tila të përsëritin. Të ndërgjegjshëm për obligimet e marra dhe rolin ton në zhvillim në proceseve dhe vlerave demokratike, sot bëjmë shpalosjen e programit ton politik, i cili program nuk është vetëm për qëllim të fitovit të këture zgjedhjeve, apo të këti pushteti, por e ka një qëllim edhe matë malë. Qëllimi madhori të cilit është të avansojmë dhe realizojmë të drejtat tona kombëtare, apo të drejtat tona shqiptare në rajonin e Luginës së Prishevës. Ne të të vazhdojmë edhe më me ngulmë të veprojmë për realizimin dhe zhvillimin e të drejtave tona socioekonomike, shëndetësore, arsimore, kulturore, si dhe integrimin e vlerave tona në sistemin e vlerave europiane. Duke qenë të vëdishëm se e kaluara, pra ajo që ka ndodhin të kalurën, është e pa mundur të ndryshohet, por asesi të harohet, jemi zotuar dhe si politikan. Kemi marrë obligim që të ardhmen tonë të ndërtojmë dhe të bëjmë sa më të sigurt dhe sa më të pranushme për qytetarët shqiptar të komunës Prishevës, gjithsesi të Luginës së Prishevës. BDL ka vizionin e vetë, dhe cili është ai vizioni BDL-s? Ne Prishevën, Bujanosin dhe Medveç, gjithsesi Luginën e Prishevës, në të ardhmen e shohim si rajon më i zhvilluar ekonomikisht, ku qytetarët e saj, pavarësisht diversiteteve, të jenë të lirë për të jetuar, të lirë për të punësuar, për të lëvizur lirëshëm, pa frikë ose rrezikë se do t'i ndodhë diçka, ku ekziston toleranca, mirëkuptimi, drejtësia dhe paqja për të gjithë qytetarët e saj. Duke qenë të interesuar për integrimet evropiane, ku ka synim, ku është synim i tërë Ballkanit, pra edhe i Shqipërisë mëm dhe i Kosovës sonë të dashur, dëshirojmë që edhe ne të ndjekim atë rrugë dhe të bëjmë veprimet tona që edhe ne të jemi pjesë e kësaj Evropë të bashkuar, me çka faktikisht, apo praktikisht, bëhet edhe bashkimi i shqiptarëve në bashkimin Evropë. Të vëdishëm jemi se nuk kemi institucionet të mjaftushme të themeluara në komunën e Prishevës, të cilat mbrojnë dhe zhvillojnë vlerat tona kulturore dhe etnike. Andaj, ne zotohemi se do të bëjmë krijimin e institucioneve demokratike e funksionale që të reflektojnë sa më drejt e më sakt kërkesat e qytetarëve për të cilët edhe janë krijuar. Të zbatojmë dhe zhvillojmë një ekonomi të tregut të qëndrueshëm dhe konkurruese në mënyrë që ta zhvillojmë ekonomikisht Luginën dhe të afrojmë perspektivën qytetarëve tanë dhe në këtë të bëjmë parandalimin e shpërnguljes së shqiptarëve. Pra, motën tonë, një Luginë me shqiptarë.
për të realizu të drejtat kombëtare shqiptare, nuk mjafton vetëm bashkimi demokratik i Luginës. Pra, nuk mjafton vetëm një parti politike shqiptare, por duhet një bashkëpunim ndër politik shqiptar i Luginës Preshevës që të arrijmë një konsensus për të drejtat e shqiptarëve dhe bashkarisht, pra të gjithë partitë politike shqiptare, bashkarisht të insistojmë në platformën e faktorit politik i cili parashëh me 7 pikat e saj realizimin e të drejtave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Tani, si duket, jemi vindisu të gjithë partit, të gjithë liderët politik shqiptarë në Luginë, se pa përkrahjen e Prishtinës dhe Tiranës, ne si shqiptarë këtu nuk mund të realizojmë të drejtat tona, kur kemi të bëjmë me një qeveri të Serbisë, e cila nuk është interesuar fare që të respektoj, apo të ndihmoj, apo të investoj në rajonin ku banojnë shqiptarët. E kam thënë, po e përsëris edhe disa herë. Kjo qeveri, më parë në krye me Dačićin, tani në krye me Vučićin, nuk është e interesuar që të ndihmoj Luginën, ta zhvilloj ekonomikisht, por është e interesuar për të kundërtën. Mos ta zhvilloj ekonomikisht që për shkak të papunësisë apo për shkak të pamundësisë të punësimit të rinjve, e dëgjuat afër gjysma e këtyre kandidatëve janë student të cilët nesër do e mbarojnë fakultetin dhe duhet të kërkojnë punë këtu. Pra, qëllimi i tyre është i qartë, zbrazja e Luginës nga faktori shqiptar. Por, ne, si BDL, po e them edhe në emër partive tjera politike shqiptare, se një gjatë tjilë nuk të lejo. Për një rini të mrekullueshme shqiptare, sepse më në fund fundit ne jemi parti shqiptare dhe mbrojmë interesat e shqiptarëve, këto e kemi edhe me statut edhe me ligj. Pra, për një rini të shëndosh dhe kreative shqiptare, e cila e lishon Luginë, e lishon Preshevën, vetëm për të shkolluar dhe për të marë përvojat e vendeve tjera, të cilat përvoja do të kthehet dhe t'i baj apo t'i ndaj bashkarisht me ne, gjithmonë në të mirë të qytetarëve shqiptarë të Luginës Preshevës. Po e përfundoj me atë, nëse ju prezent dhe ata që na shohin dhe na dëgjojnë, pajtohen me qëndrime tona, pajtohen me këtë që ne e kemi shkruar, dhe pajtohen që faktori politik shqiptar me konsenzus dhe me sugjerime të Prishtinës dhe Tiranës të merë qëndrimet e veta rreth fatit ton të matutjeshëm, atër ju kisha preferuar që më 24 prill të votoni Bashkimin Demokratik Luginës, të votoni numrin 3. Për një Luginë, Bashkimi Demokratik i Luginës do të vazhdoj fushatën para zgjedhore në përnesit e tjera zgjedhore. Për një Luginë me shqiptarë. Si do të parandalojmë shpërnguljen e shqiptarëve, pikërisht me Bashkimin Demokratik të Luginës. Voto numrin 3. Voto Bashkimin Demokratik të Luginës. Voto Dr. Skender Destani. Punësim për mes zhvillimit ekonomik, subvencione bujqësi.
sigurim familjarëve skamnore, mbështetje studentëve me bursë, ambient për të rinj, qendër rekreative sportive. Voto Bashkimin Demokratik të Luginës, Dr. Skënder Destani. Voto numrin 3. Voto për një Luginë me shqiptarë.